Gjua dhe krimet e urrejtjes online janë kthyer në një problem shqetësues për qytetarët dhe komunitetet, sidomos për ato më të dizavantazhuarat në Shqipëri. E para më thon gruposhat e reja janë gjithmonë më të ekspozuara dhe e dyta pa diskutim gratë dhe vajzat. Stacioni në Shqipëri për sa i përket krimeve të urrejtjes është shumë i kufizuar dhe le shumë hapësira ende për abuzime. Gjatë prezantimit të platformës raportoi gjuhën dhe krimet e urrejtjes që ka për qëllim identifikimin dhe ndërhyrjen për heqjen e materialeve fyese nga rrjetet sociale, u tha se vetëm 3% e rasteve denoncohen. Policia raporton 1, 2 apo 3 krime në vit që janë krime të urrejtjes, që do thotë që qytetarët vetë akoma nuk kanë besimin që duhet te policia për sa përket trajtimit të krime të urrejtjes. Pjesëmarrësit bën shkak dhe mungesën e informimit dhe besimit tek institucionet ligjvënëse, ndërsa thanë se në Shqipëri mungon një regjistër të dhënash. Pas 30 vitesh ne ende nuk kemi një sistem të integruar të dhënave, i cili të na prodhoi të dhëna të detajuara. Odiri ka vënë parë që shteti shqiptar nuk ka raportuar sistematikisht numrin e krimeve të urrejtjes. Shumë nga komunitetet nuk din ku të raportojnë, nuk kanë atë sistemin miqësor të raportimit, sepse vetë nuk e kuptojnë që këto sjellje përmbajnë dhe elemente një vepre penale. Dhe kuptohet që momenti parandalues, forcën e tij më të madhe e ka pikërisht tek informimi. Gjuha e urrejtjes shfaqet më së shumti në Instagram, ndjekur nga Facebook, YouTube dhe TikTok.